zotëri që kam përpara. Batoni nuk është i surprizuar. Arbrin e pashë është i surprizuar kur foli. Batoni e priste që kishte tim protest. E priste, okay, dakord. U doja të them Arbrin për të gjithë shqiptarëve, të gjithë kolegëve, të cilët janë duke ndjekur në këtë moment, por edhe gjithë ata qytetarë të cilët un sot Arbër vajta jo si gazetare, po si qytetare. Qytetare e këtij vendi, për arsye se dhe reagimi i parë ka ndodhur në momentin që është burgosur zoti Saljani, një vendim ku jo vetëm kolegët tanë, por e gjithë Shqipëria ka reaguar, dhe për një vendim i cili ishte i pa precedent në Republikën e Shqipërisë. Dhe gjoha pak më përpara edhe zotërin ku tha që pa diskutim që nëse sot kemi një kryetar opozite me arrest shpije, nga nga tjetër kemi edhe nën kryetarin i cili është arrestuar, gjë që në fund të ditës ky zoti Saljani është zgjedhur përfaqësues nga populli dhe në fund të ditës del dhe përfaqëson popullin dhe bën denoncime, sot e kemi të burgosur me një vit pas një kallëzim. Qëllimi i fjalive tua? Qëllimi i fjalive të mia është që si një qytetar e këtij vendi, si një vajzë e këtij vendi, si një vajzë e cila ka lindur. Mos u bë melankolike. Jo, nuk jam melankolike fare, do ta them, po do ta them ashtu si shu. Unë ndjej ta them, jo në formën tënde. E lindur në vitin 91 dhe sot shumë kolegë të mi, por jo vetëm, kanë frikë të dalin flasin, kanë frikë të dalin protestojnë, se unë nuk dal dot tek kull për protestuar në këtë vend. Ku na ka kapur frika? Nuk ka protest të qetë me këtë gjuhë që po flet dhe me këto pasoja që ka. Me këtë gjuhë që po flet. Vetëm po them, protesta që i po ka këto karakteristika nuk shkohet për mos shkuar në burg, po për të shkuar në burg, ju s'jeni gjendje me bëhat punë. Cilën punë? Në që të shkojë Saljani për me shkuar në burg. Cili Saljan? Po e kishte protesta, protesta don tjetër qendrim. E pat gjuhën dy herë doli flamur noka në. A kuptua që ka deshti me porosin e ti mas protestës? Ma thuj, nëse ma thoni ju, unë jam okej. Nuk përfajsoj zotin Baloka këtu, u bëjda si Balbona. Del deri në atë punë. Drejtoj për partin demokratike. Jo, e drejtoj për partin në gjitha. Jo, arbri tani, po. Nëse deli në atë pikë, nëse deli në atë pikë, dhe keni një përfundim me atë gjuhë, unë mendoj që e keni hush proteste. Edhe pse protesta ishte dini tosë. Shumë mirë që Balbona ka qenë në protestë, sepse jam i sigurt prania saj e ka zbutur si protestusit dhe policin, të cilët kanë qënë në një unison të jashtëzakonshëm ditën e sotme, nuk ka patur dhunë as nga një anë, as nga ana tjetër. Që që ke bërmi që ke shkuar në protestë dhe të sugjerë të shkosh edhe në protestë atjera, por që ose do isha një mësus, do jepja një notë, një vjerësim për protestën sot, ajo është 4. Pse? Është një protestë që në syrin tim është dështuar në qëllim, në objektiv, në çdo gjë.